Calzone brunese, non li ha preso né? Calzone nice. Se ne che tramazan prapo fenduin. Poi dash che ramazan, dash che viteri, dash che bairam. Pa ofendime s'shkon. A si do mos në përfejsta. Sot mu në shoj një në titrin. Hen me dinamitin. Zdo me hin. Pa pa, më më shkuju një letë, vaj, vaj. Kënë met lëndu dhe me ofendu. Kënë me lëndu. Mu. Më fa një jehy në lajfin e gabuar. Shkaj gjithë mërë. Jini në lojfin të nëshuar në lerë. Met lindur. Met lindur tash. Qaj bjen tash. Ja, thuja e mirë, ja, së po di me leduane, pra. Qka e kanë? Hajë se sot s'jam të morë vesh sen, po më duke. Zaherë që këpit pavër mi ka bo fjollë të mrapë të azdi. Qështë vëlla? Mosë fëndën e shqiptarë. Po që ma një mua e fëndojnë, asa fëndojnë, unë e kam jetën në rëhatë. Së të ma një përse. Për ma tu të mocën me ata sy. A në që shabë ka sy të mocës të. Më shifo që anejna, më shifo, ajte. Vëje marit. Ku a kite? Ku a? Mio? Ku a kite? O, më se përmeni kite. Në gjep, thaj ka dikoshe.